Ne do të shkojmë në Korç, ku na pret Lediona Gjeladinaj për të parë situatën si të COVID-19, ashtu edhe të procesit të vaksinimit. Lediona, të përshëndes, ku je? Aktualisht? Juli, të përshëndes. Unë aktualisht ndodhem në Palatin e Kulturës në qytetin e Pogradecit, ku se shojmë dhe në pamje vion vaksinimin. Në faktën e duhet, ajo që duhet të feksojmë se ditën e sot me ka nisur grup mosha plus 65 vjeç në këtë qytet, ndërkohë që ditët që kanë pas kanë qenë moshat plus 70 dhe deri plus 90. Në fakt, nëse i referohemi edhe të dhënave zyrtare, shifrat na thonë se deri në këtë moment që ne flasim, prej muajit, pra konkretisht 15 mars dhe deri ditën e sotme, janë kryer 4800 doza në qytetin e Pogradecit, ku konkretisht AstraZeneca janë kryer 1329 doza, ku janë vaksinuar arsimtar si dhe staf mjekësor mbështetës. Ndërkohë 3500 doza janë kryer për sa i përket vaksinës kineze Sinovac, ku përfshihen gazetarët, punonjësit e policisë, farmacistë dhe moshat plus 70, plus 80, plus 90, ndërsa sot ka nisur dhe mosha, pra grup mosha plus 65. Nëse e shojmë në pamje juli, prej orëve të para të mëngjesit ka qenë një interes i lartë i kësaj grup moshe, të cilët janë paraqitur prej kësaj qendre për të kryer vaksinimin. Me aq që informacione që unë kam mundur të marr edhe nga kujdesi shëndetësor, thuhet se deri në këtë moment nuk ka patur efekte anësore për, nga vaksina Sinovac, edhe ata të cilët e kanë kryer ditë më parë, nuk ka pasur pasoja, por ashtu si kurse tashmë ne e dim pas i kryer vaksinimin, persona që ndrojnë në zonën pas vaksinimit, që ndrojnë për 10 minuta dhe më pas largohen. Sa i takon situatës COVID, Lediona, me qënë se në gjithë vendin duket se ka një rritje të letë në 24 orë të fundit të shifrave për Korçën, për Pogradecin, për apër gjithë zonën, si është situata? Në fakt, ne kemi patur, ashtu sikur se kemi patur dhe nga njoftimi zyrtar i Ministrisë së Shëndetësisë, ka patur rase në qytetin e Korçës, në gjithë qarkun e Korçës, por kemi një ulje, jo si kemi raportuar ditë më parë që ka pasur rritje të raseve. Është një numër i ulët i raseve të konfirmuara me COVID-19 në qytetin e Korçës, është një numër i ulët i personave të shtruar në sanatoriumin e spitalit të Korçës. Si duket situata është më e qetë nëse flasim, nëse e krahasojmë me ditët e kaluara, ashtu sikur se ne kemi raportuar për personave të prekur, kemi patur edhe humbje jetë të grupë moshave 70 vjetë. Faleminderit, Ledion. Falenderoj atëherë edhe...